Një dyqan argjendari është grabitur mbrëmjen e së martës rreth orës 20:45 në rrugën Luigj Gurakuqi, vetëm 100 metra larg komisariatit të Lezhës. Grabitësi ka qenë me një motor dhe në kokë mbante një skafand dhe ka hyrë me një herë në argjendari, duke marrë disa sende me vlerë. Megjithëse dyqani ndodhi në rrugën kryesore dhe në një kohë lëvizjes të qytetarëve, ai nuk e ka menduar dy herë për të vepruar. Pavarësisht se pronari e ndoqi dhe u përplas me të fizikisht jashtë dyqanit, i riu mundi t'i shmangej pronarit dhe mori menjëherë motorin, duke u larguar prej aty. Pronari i argjendarisë ka njoftuar menjëherë policinë, e cila nisi edhe hetimet, por e ka bërë publik rastin, vetëm pas daljes në media të ngjarjes. Sipas informacioneve zyrtare, policia ka bërë të mundur identifikimin dhe shpalljen në kërkim të një 17 vjeçari me inicialet KN, banues në Lezhë për veprën penale, vjedhje me dhunë. Ky shtetas në një argjendari në qytet në Lezhë ka vjedhur bizhu që ndodheshin në vitrinë tek dera hyrëse, si dhe është konfrontuar fizikisht me shitësin e argjendarisë, i cili është përpjekur ta ndalojë, por nuk ka mundur, pasi i mituri vetëm 17 vjeçar, ka arritur të largohet me një motor bashkë me bizhu të vjedhura. Ndërkohë vjen puna për kapjen e tij.